Presidenti Donald Trump do të bashkëpunojë ngushtë për të forcuar marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kryetari i Komisionit të Ligjeve dhe Procedurave në Kongresin Amerikan, Pete Sessions, ka pritur në një takim kryetarin e Kuvendit Ilir Meta, ku i ka shprehur gatishmërinë për rritjen e bashkëpunimit mes dy vendeve. Unë besoj se Donald Trump do të bashkëpunojë ngushtë për të i forcuar dhe më tej marrëdhëniet mes SHBA-ve dhe Shqipërisë. Jam i bindur se viti 2017 do të jetë i suksesshëm. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dëshirojnë që shqiptarët të kenë një të ardhmë të lumtur, të jenë të suksesshëm dhe të kenë një jetë më të mirë. Ne në Shtetet e Bashkuara jemi të bindur se duke bashkëpunuar me shqiptarët jo vetëm do të forcojmë Shqipërinë dhe rajonin, por do ta bëjmë botën edhe më të mirë. Edhe kryeparlamentari Meta ka shprehur gatishmërinë e Shqipërisë për të forcuar bashkëpunimin mes dy vendeve. Ne mbështetemi te SHBA-ve do të punojmë për të forcuar edhe më tej marrëdhëniet mes dy vendeve tona, marrëdhëniet e shkëlqyera mes Kongresit Amerikan dhe Kuvendit të Shqipërisë. Njëkohësisht jam i sigurt se vizita juaj e ardhshme do të jetë shumë domethënëse dhe do të shërbejë për të përmirësuar marrëdhëniet, duke ecur paralelisht me përpjekjet e administratës së re për të forcuar partneritetin strategjik midis SHBA-ve dhe Shqipërisë. Kryeparlamentari Meta ndodhet në SHBA për të marrë pjesë në inaugurimin e presidentit të ri të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump.